Do të regojmë një rast, një qytetar mund të vinë edhe të vjenë tek një policë edhe që ta fikson, të kap për uniforme apo për bluze, edhe si reagohet, do e të regojmë një herë njërë paka shumë detaljume se si, pastaj do bëjmë paka shumë në njërë të shpejt. Momentin shemë kur qytetari vjenë edhe momentin kur, hajde, edhe e kap pjesën këtu, nuk është mundësia, nuk është koha, apo s'ke shansë, do në që të përdorësh shkopin e gomës, apo pistoletën, jo, do në baka shumë nuk është në shumicën e shtetë, nuk u zënë përdorë pistoleta, për shkak që do në civili është pa i parë matosër, edhe si batë neutralizimi, do në i personit, do në kthehet, do në thirët pjesa kobrës këtu, do në edhe fikson në pjesën e hunës, e lëshën poshtë, e ketë dorën, e në këthen, e blokon pjesën e krahu drejt, jep komandorën mrapa edhe kryzimin e kamve. Pastaj nxjerr prangat të durve dhe e arreston. Okej, kjo ishte e para. Kurse e dyta, nëse kemi sulm me për shkak me baseball, shembull, keni ne baseball tu? E kemi. Dhe qenka me flamur amerikan. Nuk është situatë dhe e letë, përshkak që baseballi dhe është mund tjetë edhe vdekje për usë, po edhe shkakton edhe lindime dhe të mëdha. Ne spjegojmë dhe atë pjesën ku është zona gjelbërt, ku është zona portokall dhe zona kuqe. Në zonë e kuqe nuk gëtë zonë të futësh, kurse në zonën e gjelbërt dhe duhesh të hishë. Momentin shemë kur personi godet, shkojmë, dhe e godet të le banë pjesën e mbrojtjes ka ana që vjen sulmi dhe shkojmë edhe njën nga të sume dhe e godet këtu. Në momentin mund të fiksosh dorën edhe mund të tërheqish dhe në pjesën mund të tërheqish bejsbolin. E bëjmë pak ma, nuk godas, pa merak, jo, ma shpejt shkëm. Edhe e tërhek. Okej? Kurse një teknik tjetër, kush ishte këtu që... Do të nga bashkojt edhe një djallë tjetër për të demonstruar teknikën e tretë, kështu që e presim edhe një nga djemët, edhe jemi gati. Okej, këte e vendosën t'i ku. Ngulfatja në fytë, nga mrapa. Nga kjo pozit, do në ngulfatet, jepet presion në pjesën e fytit, ose mund të tërhiqet nga mrapa, mirë po, personi do në fjalë, duhet shkon, do në me hapë 110 gradë, kthehesh, ka ona majtës e djathë, do në kjo pjesa vjen këtu për mbrojtje, jo kapje, mbrojtje, hapë dorën, kurse kjo poshtë, do në banë goditjen direkt, jo me grusht, po vetëm dora hapë. E godet do në pjesën e hunës. Momentin që e banë pjesën e hunës, do në ky lirohet. Edhe qafa e personit do në që e ka sulmu, lirohet, ti merë hapsiren, edhe tërhiqesh durt para, kështu që s'ke pun me tati. Në është e kjartë? Që me e shumë falim i lirit.